Gjumi gjatë dimrit. A e ke vrejt që në dimër të merr gjumi shumë më shpejt edhe ditën? Ka një arsye krejt biologjike që shumica nuk e din. Gjatë dimrit kemi shumë më pak dritë natyrale. Kur truri nuk merr dritë, ai mendon që është natë, edhe në mes të ditës. Si reagim, prodhon më shumë melatonin, hormonin e gjumit. Prandaj sytë na rëndohen, përgjumi arritet dhe motivimi bie. Por ka edhe diçka tjetër. Të ftohtit e ngadalson ritmin e trupit. Trupi kur sen energji, ngrohja e brendshme kërkon më shumë punë dhe ne ndihemi sikur na ka ra bateria. Edhe humori ndikohet. Mungesa e diellit e ul serotoninën, hormonin që na jep energji edhe gjallëri. Kur serotonina bie, rritet lodhja dhe na duket sikur kemi nevojë për gjumë, pra nuk është dembelizëm. Është trupi që po i përshtatet dimrit. Zgjidhja është e thjeshtë, 5 deri në 10 minuta dritë natyrale sa po zgjohesh. Pak lëvizje lehtë dhe orar i rregullt i gjumit. Edhe pse jashtë është gri, trupi merr sinjalin që dita ka filluar. Kështu që dimri është stina e gjumit. Edhe kjo është krejt normale.